Puxa o farol. Bem-vindo a Motel, não? Quer entender? A inimigo? Por lá, inimigo. É, tipo, um malão. Nós estamos em San Mejí, tu sabe? A inimigo, tchau, mano. Ah, não, tu não, ah. Motor, pregati da që të një injekcione paska. Që ka me i bon? Ampicilin, penicilin. I vjetër ku ka prej. Përzi jeme që ati një ka kalla, e se së është problem. Vesh të leta, më nësien për trauma, si i kalla. Pregatitë o që tash. Që ka dhe? A i e modi ku balkon më shto? Kesh s'ki nevoj më tu, që? Që? Motër ma e mu se po friguat të fakë. Oqa. Oqa nuk i nevoj hiq me po frigu. Oqa se... Në thëmë në që është që thëmë ta jenë që të... Thëmë ta, a ke marra? Ke marra e për para? Jo, pasha zëtën, kur për para marrë, s'kam veç për masë.